Një zonë e rrezikuar dhe Kuksi si Shkodra apo jo? Nuk mund ta them këtë i përket ekipeve apo specialistëve të epidemiologjisë për të vazhduar hetimin atje. Unë e kam thënë, vazhdoj ta them, fatmirësisht vendi ynë ka një sistem epidemiologjik, specialistësh epidemiolog të përkushtuar, do të thosha maksimalisht të ndërgjeshëm, por dhe shumë të përgatitur dhe në informacionet që unë kam shumë të përkushtuar për të gjurmuar çdo rast kontakti, edhe pse më besoni në Shqipëri është mjaft e vështirë për të gjurmuar rastet e kontakti.